Në udhëtimet e mia në për Shqipëri kam patur fatin që të takoj njerëz të cilët janë rikthyer në vendlindje duke hapur bujtina dhe pritur turist. Madje, atyre ju është dashur që të ngrenë ura, të ndërtojnë rrugë, të sjellin energjinë elektrike dhe ujin e pishëm. Fal punës së tyre, shumë fshatra të braktisura janë ringjallur. Këtë herë, historia ime nuk është për një personazh të tillë që ringjall një fshat të braktisur, por një personazh që ngre qytete mbi gërmadha. Qytetet e tij quhen qytete peshku. Nëse do të bësh udhëtimin më të çuditshëm të jetës tënde, mjafton të vizitosh qytetet e peshkut të ngritura nga Gjergj Luca. Në këto qytete ka vetëm surpriza. Gjëja që të bie në sy mbi qytetet e peshkut është gjeli dhe fjala nën të oligark. Qa është do me thënja e gjelit për Lucën? Një jo, ky ven halin më të male ka pas kush gjelësh me i fort. Eko. Edhe a i ke pa që gjithë kakarisin. Unë jam më i fort, unë jam më i fort, unë jam më i fort. Këta gjelë ata kanë morë më qafë. Edhe të menoj dhe unë që a thullë, unë jam në i loj gjelë. E si duke më ty për shumë? Ha? Mua më duke është një krye oligark. Sa partjak dhe pushtetarë, shpesher këtu vihe në garë, biznes me dhe tu vi për qarkë, ku i shaj dhe oligarkë. Grupi polifonik i Mallakastrës, i shquar për Bejte, ka bërë dhe këngën e radhës. Në qytetet e Lucës, jeta funksionon ndryshe, të shprehur gjithashtu. Oligarkët rinë me Maybach, i hap derën shoferi, me kollare, zbret nga makina, kur zbret shikoni erë dhe jam bo gjagjedhës, jam bo gjagjedhës. Vetë, për me shku për këtu dhe atje, merë që ndrim, vetë telefonin, vetë shku, të shumë i rëndësishëm, a kuptoj. Biznesmenët janë halë, me këta treq politikanë, uja qepë si ujë kudhisë, në petku në qeverisë. Biznesmenët janë halë. Këtu këndohet edhe flitet si pas regulave që kanë këto qytete. Me humor, sarkazëm, ironi dhe këngë polifonike. Unë këtë këngë dhe këto varje i kam bërë se biznesmenët dhe populli janë të dëshpëruar. Unë i bëj thirrje politikës të ketë parasysh Avdul Frashin e Madh, i cili prishi pasuri, shkriu pasuri për të bërë Shqipëri, kurse këta bëjnë të kundërtën. Këta prishin Shqipëri për të bërë pasuri. Mashallah, mashallah. Por para se të shohim qytetet e reja në tokë, le të njihemi me qytetin që Luca ka ndërtuar në det. Flota Rozafa u krijua pas viteve 90. Kjo flotë është më e madhja në Shqipëri. Njihet në shumë vende të botës, pasi peshku i zënë nga flota Rozafa eksportohet. Janë tre lloje peshku që flota shqiptare eksporton, si açukja, peshku ton dhe karkaleci. Anijet e Rozafës janë të madhësive të ndryshme dhe stafi është nga Turqia. Duhet me filluj që pjesën emocionale që është Rozafa. Rozafa është motra imi, është emri motrës time, është kopja e babës tim për energji dhe për punë. Dhe unë çdo gjëje
nga që kam pas larg gjithë jetën, ja kam vënë emrin Rozafa. Si anijeve, si fabrikave, si restoranteve, si çdo gjë ja kam vënë emrin Rozafa. Por me pas gjithmonë parasyve ti me motër. Puna jonë ka kalu në për dalgë në motras. Dhe dalgët që kanë qenë në tokë, kanë qenë shumë më të vështira se dalgët që kanë qenë detë. Detin e kemi përballu me punë, me lodhje, me stërmundim, të gjithë prometet e politikës që kanë qenë dhe këne, kanë qenë dalgë të pak kapërzyshme, e kuptonë. Dhe unë kam provu të shkoj në fund të ujit, të qohem prap në për këto dalgë edhe të dalë prap mi ujë. Këta janë monu me më shytë, unë prap jam grejta, kupton? Lodha në togë është halli matë, se atje në detë janë gjithë përqindrum në anije. S'kan ku shkojnë. S'kan ku shkojnë. Mungër. Këtu në togë janë gjithë që përqindrum. Duhet t'i bledhësh. Ja, duhet t'i bledhësh. Lodhja shumë e madhe. Normalisht kur e ke atë që bën, t'i jep knajsia, është lodhje, nuk është lodhje. Edhe njeriu duhet të gjejë mënyra që puna e tij ta kënaqë. Kjo është. Tashmë Spiranca e Gjergj Lucës është ulur në tokë. Pasi pushtoi detet, ëndra e tij ishte ngritja e shumë qyteteve të peshkut në tokë. Deri më tani, ja ka dalë të ngrej tre qytete. Një në Labinot, një në Përrenjas dhe një në Gramsh. Ti po ta ndalosh sot punën, gjë që kam përshtypjen që e ke siguru jetën të mërë. Dhe ti vazhdon ende punën. Modër, unë po të ndaloj punën, kam siguru vdekja. Gjergjusa jeton për të hapë punë dhe për të kthyer gëzimin e njerëzve. Qyteti i parë është ai i Labinotit. Në Labinot, Gjergj Luca bëri bingo. Tunelet e kohës së komunizmit, ndodhur poshtë Shkodrës, i mbushi me acuke. Ktu i stazhonon për t'i eksportuar në disa vende të botës. Pjesa tjetër e qytetit është gjithashtu ngacmuese. Restorantin e quajti Emenca e Kooperativës. Hotelin dy shek rehat. Arriti deri aty, sa hapi një kopsht për qindra gra që ka punësuar. Kopsht Falas. Krijoi rrugën e demokracisë. Vuri sinjalistik, ura dhe gjithçka që i duhet një qyteti. Ka mundësi që në gjithë figurat politike që ti ke bërë, mungon figura e Berishës? Modra, për vetëm njëri që s'kam folë në herë, edhe që s'kam për të folë, se t'i bi djeli togës, edhe i uroj shnet, ati e familjes vetë është ai. Për një motiv shumë thjesht. I matë kanë ndru jetë shpejt. I matë kanë ndru jetë me fjalët që Saliu është idealist, Saliu është mjek i mirë, Saliu ka ardhë nga Marsia si ka ardhë tatë, me një jetje shumë të madhe për librin, me një jetje shumë të madhe për mësimin, për me hecë për para. Dhe unë nuk e kam bavën, miku shpejt që ta pysë, a vazhdo në tjesh matë menim. Me gjithë se unë në kohë ti, nuk besoj se kam vujt për ti, se ka pas i misi shumë të afrët me ti matë, por kam vujt nga qenë të ti që ka pas për rrëtë, që mund të këtë thonë një fjalë nervozizm për e gojës time, dhe mu më kam soptu. Dhe kur unë, se di mbi djeli togës, unë nuk pështu mi vardë në babës.
qytetet e Peshkut kanë një të përbashkët, prodhimet e detit. Ato ngrihen për të përpunuar peshkun, por nga ana tjetër, ato ndërtohen për të qenë funksionale edhe për vizitor. E, kërëve, ha? Arabia nuk e di, po kur kemi qenë ne 6 vjeça, bëjshim zullume dhe ikshim në Erzen, ka qenë pelgu Rabijes. Rabia shiste mona, edhe na shifte ne, thoshte. E, jo leon shatë zotin e quna. Krek ishte halë me shitë. Po vishti e mërë një ato brek, vishti ato brek, thoshte. Rabia. E ja këra vu pelgu Rabijes. Po si s'ndalon më luz duke kryuar, si nuk ndalon, si nuk lodhesh. Kryo oligarku, pra, si luks. Pishin olimpike, pa të bërë. Unë nuk rri pa qik uj, pa qik det. Kur kena qenë fmi, veni më i bukur, që, do ndonë veni që na intrigonte më shumë, ishte Palati Brigadave. Edhe unë se kom pa ala, bilja si oligark nuk më në thrit që ta shof. Dhe jo mundu me atë imaginatë nga cmimin tim, të imitoj një loj Palati Brigadash. Edhe kësaj godinës të dhe arri Palati Brigadave. Parzoja ta shofë më që. Lutë, qa do bësh këtu lutë? Një piano, 2-3 harqe, një pjesë perdeje si në teatr. Super fajn. Dhe ajo do tjetë për një ballo, për me dhoni qik jetë, si që i kena dhonë dikur të Rozafa Palasi. Pa, e majmë. Mund du t'jap jetë një gjithë saj zone duke futë edhe Tiranë. Dhe mund bëjmë darga shumë bukra, që të ngacmojmë, t'japim i qik energji pozitive. Jetës tonë se na lujtën me nështë me politikë. Na lujtën. Jo vetëm me politikë, po dhe me virusin. Tashi, këtu do jetë gardaroba, këtu do jetë, do myllet kjo, do jetë me tullë, edhe këtu do jetë orkestra Talavaja, se do përme qik Talavaja. A, se se nuk rrim do të Talavaja. Këtu do jetë Talavaja, ndërsa këne do bëj sushi, se shofë në Tiranë, kanë, është fut motë sushi. Po, është fut. Edhe është kryevepër, kupton, vindër që i kalamojt e mi, që janë rritë gjithë jetën me krudo, me sushi, më thonë, më babë, ishën mirë ato sushit. I them, që janë sushit, më babë? Po, ashtu peshk me orizë, më thonë, që, po, ju e një rritë, më babë, i them, me krudo. Ju s'keni pas nevoj me i fut rena, orizë më rena. Ajo që i bashkon të tre qytetet, janë parullat dhe epitetet. Këto qytete mbledhin thashe themnajën politike, që nga koha e komunizmit e deri më sot, ironizojnë figurat të ndryshme. Gjergj Luca, frymëzimin e tij, e hedh në muret e qytetit që ka krijuar. Shpesher, për të kuptu se kush jam, më vinë miqtë e mi që kanë ikë në vitet 90, kanë emigru larg në Amerikë, në Kanada, edhe kthehen në Shqipëri, edhe vinë në gjejë dhe në thonë, o, si ka mundësi që, ne kemi qenë që gjithë grupë, si ka mundësi që ti bërë gjithë të punë, ose hetë se ka që përpara. Ej, po, nuk e keni njofti shokën tim që rritë gjithmonë afër me, më thonë, kush ka qenë molla? Filoni, ne imi rritë bashkë. I thëmë, ja, është njërë, gjithë nuk e njëfnis. Kush është më luse nga lujtë e mensh, ne në gjithë jetë bashkë. Halli, mërë zotë mi, halli. Halli ka qenë shoku që i bubë ka qumë për bashkë, se pa halli. E bubë, halli të ka bërë bashkë dhe me Edi Ramën? Për zotin i gjo, bisia me Edin nuk ka qenë halli, ka fillu më shpejt se sa ne të dilnim në këtë jetë. E kuptaj. Sepse misin që kam pas i matë me nonën e Edit, kanë qenë të dy njerës me temperament jashtëzakonshëm, shumë karizmatik, sa që kur kalonin në rrugë Myslimshyrit, të dy duke qesh me ne dhe në shkretë, bo për Ahmet, dilë gjithë lagja me të qesh me të tyne, pa fund, edhe mimika shkret në balkon që ja bota, më uli volumin, uli volumin. Unë e respektoj sepse pjesën e qytetarisë dhe pjesën emocionale, a njëri e ka pasë shëndechme, po shumë bizneset në Shqipëri, që mase mund kënë qenë bizneset etiketume djathas ose majtas,
Edi ka qenë qytetar, Edi është mundu të promovojë, dhe kjo është qytetari. Na ka dhonë hapësirë, na ka dhonë besim. Po cilat vënde, zgjedh Gjergj Luca, për të ngritur qytetet e ti të Peshkut? Zakonisht, njerëzit kur vendosin të ndërtojnë, përpiqen të zgjedhin një vend të bukur. Gjergj Luca zgjedh Gërmadhat. Ati i pëlqen të ndërtojnë në vendet të braktisura. Sa më e rënuar të jetë një ndërtesë, aq më e madhe është dhe sfida e tij. Këtu jemi në Përrenjas, ku ka nisur lufta e Gjergj Lucës për t'i pushtuar me peshk këto ndërtesa, ku dikur nxirej Hekur Nikeli. Ndërtesa të lëna krejtësisht pa zot. Më duke të si ato filmat horror. Në jo, si ku ka ra bomba Hiroshimës. Në qofë se Hollywoodi do të bëjë një film për Hiroshimën, dhe vita bëjë në për këto mbetit e komunizmit. E këtave. Edhe mu dhe shi më kanë botë co, pse i kom morë këto objekte, pa që ati pasi jo dhe rinë duke gërthit të gjithë qendë, e kanë një mu, e kanë botë, ashi gjeti, kush më kanë një mu, mu se kom morë këto objekte. Mi kanë logaritë, si kur jonë me buletinin 190 euro, soçmin. Dakor, ka shumë e dum biznesin. Në Gjermani, mas luftës dytë botërore, Mercedesi është donë për 1 euro. E kupton për 1 euro? Për 1 euro, se kanë dash zhvillojnë. Vetëm që ta ngrejnë dash zhvillojnë. E kupton? Të gjitha këto mbeturina që i kanë lonë pas zotë, të morin inisiativ njerëzit, edhe t'i kthejnë jetë, t'i bojnë burime pune, burime jetë, edhe të të turën dhe të të thonë që ka marë privilegje. Kjo është e turshë. Si e shpjegon? Pse të turen? Këtu po i pa njerëzit janë punë vetë. Po i pa njerëzit që i respektojnë dhe i dunë, këta marojnë. Këta po e gjelosë. Kupton? Se këtyne si ka thonë njëri kur puna marë. E kupton? Dhe gjithë jetën këta kanë morë, ne gjithë jetën kemi dhonë dhe kanë haru që kapitalizmi është bota jonë. Dhe këta janë dispozicionin tonë. Betejën e parë, Gjergj Luca e ka fituar. Ai ka arritur të marrë një nga godinat e rënuara, e ka rikonstruktuar dhe e ka kthyer në fillesën e një qyteti tjetër të Prenjasit. Para 90-s e ke pasur këtë ide qyteti Peshkut? Për zotin, para 90-s kam pas ide me mush barkun. Mas 90-s ka pas hall me çu bukën për tjerët, të shtëpia. Ma të gjohë bukën të shpia hapa restorant në parë, se ti merdi oreksi. E tu hongër filloj oreksi, shto, dhe sa rritëm atje. Karkaleci që pastrohet këtu, dërgohet në Danimark dhe Suedi. Kujdesu se ka trafik. O gra, si jeni muj? A, shifni kush nga ka ardha për jo? Po festat i bëjmë bashk? Iftarët i bëjmë bashk?
Me kalamojt, i bojnë festat? A era më mira më keq? Me i thonë aty në Suedi, Norvegjin, Danimark, që i bojt mprenjas me i pru këtu, veshtu pa këto grade mija këtu do knaqen. Po me dalë aty ku ishim shpar aty, të ato gërmadhat e atje do thonë, pu, ku bojt kjo pun? Dashi, ka lidhje ky realitet që këta dun me shkatru me atë realitetin që i peti gërmadhat atje? A ka lidhje? Se meren me këto që i punojnë dhe këto paguin taksat për me majt ata horrat, për me bo muabete, për me dhonë opinione, ja, nga durte këty në këtu. Si shpjegohet? Se më thu mu e ke gojnë e ronë? A e kam gojnë e ronë unë gra? A e një gjove? Apo thëmë të vërdetën unë? Ta shi këtë besojnë këto gra? Të besojnë partit që i vitë 2 muj në 4 vjetë e i qakarisin me rena? Apo të besojnë oligarkun Luca? Këtë besojnë këto? Oje, kë besoni ju? Besoni partit dhe mu? Ajni gjon, ato ti pys prap. Pyte dhe je. Oje, kë di gjoni ju, kë besoni ju? Besoni partit, apo besoni mu? Ajni gjon. Ti një gjojnë edhe ata atje. Ata atje që vini rejnë, 2 muj, gjdo 4 vjetë vinë ti një gjojnë. Filoha duke gërthit, smunem të rritot, nuk rritot. E, gra, nuk rritot pa gërthit. Ta është ti, në Elbason, prejnjas dhe këtu, një bollokume për gru, edhe një lule për meje, e keni për çdo gru. Dhe t'ju vi këto. Lulja është për zemrës time, bollokumen e keni për Elbasanit. Po udhëtojmë në për qytetet e peshkut të Gjergj Lucës. Aty ku ka gjithmonë surpriza, ku Gjergji është në rolin më të dashur të jetës së tij, atë të krijuesit, ideuesit dhe babaxhanit, por edhe të aktorit. E, kjo është e dashura ime në fabrikë. Alma, apo i the banë, mësalme. Alma, pas zotë. E, i ko morë ne e burit me i bo dhomët. Êshtë më e mira në botë. Suar, ku je, ku je, tre zotë, ku je. Da, zotë, janë, kemi edhe nga Flora, nga Sheshi Flamurit. A, mund të topat. A, të keqen. Ka të topat. A, të keqen. Edhe maskën e kemi të kuqe. E të kuqe, se me të kuqe jemi. A, të ke, edhe zemrën e kuqe. E me pyë gjak. A, të kuqe të Flora. A, të gëzuar. Brënda vete si një aktor në qytetet e tuja që ke kryuar, që do thotë, ti njerëzit që ke punësuar ishe spektator të tu dhe ke qefta këtrosh. Jo, këta e keq kuptojnë dhe e keq interpretojnë fjallën aktorë. Fjallë aktorë është që një jutë këtë privilegjin që bënda jetës, tjetoj jetët e tjerëve, tjetoj jetën e shumë personaje. Dhe bënda një jetë e tjetoj shumë jetë, është privilegjë shumë i malë, që nuk i hebet qdo njëri ju. Dhe aktorët e mëdhej kanë transformu botën. Aktorët kanë qenë modelet më të mëdhaja që njerëzimi ka hecë mas në shemrive. Aktorët kanë bashku lindjen me përëndimin, presidenti Amerikan ka bashku lindjen me përëndimin, pikërisht se ishte një bur i madh, një aktor i madh. Unë personalisht kam dëshirë që nesër pas nesër të jem pjesë shpirtënore e gjithë njerëzve që punojnë për mua. Dhe pjesa ime e aktrimit me njerëzit është që të hyjë në qelizat e tyre, që të ke mundësi të jetoj me ta, të ke mundësi të ndjej me ta, ke mundësi të zgjidh hallet me ta, ke mundësi të bëj ditën e bukur bashkë me ta. Kjo është pjesa aktrimit ti. Fakti që ti nuk ndalon së zgjeruar i qytetet e peshkut, do të thotë se ke nevoj gjithnjëje më shumë për spektator? Është vërtet, kam nevoj për emocion, edhe emocionin e marrë të njerëzit. Dhe sa më shumë njeriu zgjerohet dhe të futet tek njerëzit, aq më shumë emocion merr. Dhe emocioni është adrenalina ime, është adrenalina time. Nuk mund të rrit dot pa emocion. S'rrit dot. Ti mbledh vetë spektatorët e tu. Pa bilet. Bileta jote është punësimi. Problemi është që ata njerëz që janë rreth nesh, të ndërtojnë ëndrat e tyre mbi këtë skenë, mbi këtë realitet, jo mbi fjalë boshe dhe mbi prallë. Që bëri hangër tjertë, kemi fesh pra në njëri palavrat. Regoni se kush i ka shpërnda komunikatat,
ose për ndryshe do t'ju përshkatoj gjithve! Tregoni më terra! Kuptoni? Kush e dhrau? Kaporal Pellegrin? Merë, e zhdeshe. Misër. Jo, gjithë misër kërkoni si kur kishe hambaret italian vënë këtu. Mirë, po deshet mja për shpare, unë s'them gjë. Pare? Po, unë nuk jam bank, Marbir. Në fundja tek jemi vetëm, zëti dhaskal. Lutju zotit për mëkatet e tua. Gjergj Luca është rritur nga dy artistë të mëdhenj, Drek Luca dhe Mimika Luca. Ka mbaruar shkollën për aktrim dhe shpirti i ti artistik është derdhur në një mënyrë satirike në qytetet e ti të Peshkut. Çdo godinë që ai ka ngritur, shpalos parulla të kohës së komunizmit dhe bën humor me periudhën e tranzicionit dhe të demokracisë. Është një mënyrë e të shprehurit të Gjergj Lucës për mlefin e tij si biznesmen në një vend ku ai thot dallgët kanë shkuar edhe 12 ballë, më shumë se dallgët në detin ku Luca nisi karrierën e tij si peshkatar. Deri më tani, Luca ka ngritur 3 kinema. Më e fundit është kjo këtu. Ëndra e tij është të prodhoj filma. Të ringjall kinostudion e dikurshme. Jeta e Lucës është e ndarë në dy pjesë. Mes tregtarit dhe artistit. Me qësë jemi këtu, kjo ka qenë oligarku jem. Ajo është oligarku e gjithë Shqipërisë. Ajo ka qenë oligarku jem. Edhe i kam vu mi disë këtë në dy burave, që për mu janë aktorë më ndëjtë botës, edhe e meriton që të qëndroj këtu mes të në dyve. Al Pacino? Marlon Brando. Shifja pak emri, si ja kemi vu emri? Kino Studio, Shqipëria dje. Qatho, ju ere? Ek, Shqipëria dje. Ku ka kino studio sot? Kush bë filma sot? Me qenë se jemi këtu, duhet të fusë të shopësh e qik se çfarë ndryshime që kemi bënë qytetin tonë në drejtim të oligarkisë. Këtu jemi tek holli i kinemas. Me kujdes janë përzjedhur momente nga filma të aktorve më të mirë shqiptar dhe të huaj. Kishim punë edhe me ty. Qëpar punë keni me mua? Po, jemi ca keq për bukë veqera ka. Ti je keq për bukë? Jo, mare unë. Populli. Ne kështu po thillemi në shpinë tonë, shpinë e popullit. Kjo është grabitje ditën për ditë. Me i co po sullë bakalli nuk mund mirë një palatit tërë. Unë 2 milionët do t'i paguaj. Ate e di pushteti. Pasaj po t'a shofë shollë. Ti të kesh palat veror me te të dhoma, me qartë daqe, bodrume, njerëzia ta glin jashtë, kjo si ku nuk shkon fare. Me djersën e balit, dikam. Me djersën e gjumit vapës, beqeraga. Po më mirët mos i hapim të teftere, se do të kemi kohë edhe për to. Mimika Luca, aktoria dashur e karaktereve, edhe gruaja e Drek Lucës, është personi që i ka ndenjur pranë të birit. Për disa vite, kur ajo ndërpreu karrierën si aktore, ndihmoi në ngritjen e biznesit që sot kanë marrë formën e qyteteve të Peshkut.
Një periudhë kohë kam përshme që edhe ti Mimi ka je marrë me biznesin e Gjergjit. Ke mbajtur ca llogari ra më duket. Moj po. Ha. Më lut. Si të ka i po që e rënd për mua. Edhe vajta. Kë nuk di që unë kam bërë dy javë të para, dy gafat më dha. Po i kam bërë të njërës të mi, njëri që binte verrat, ato nuk janë të reja dhe dë vjetrat. Ta, i bërët kundër jatë? I bërët gjitha të reja. Po të reja i thoshin 500.000 lek të zërë më këtanë, dhe një të 800 ishin të rakia. Ta, e pas të tërë dificit? Prit, në bas dy ditësh që të dy, erdhën dhe me këthyën. Mimika është e vetmja që guxon t'i thot stop Gjergj Lucës. Në rendjen e të birit, për të ngritur qytete peshku, kjo aktore dhe nën e mrekullueshme është munduar që ta ndaloj. Një qytet mjafton për të. Tre qytete për Mimikën janë shumë. Mimika, ti e di që Gjergji po merë sërish gërmada dhe po i ngret? Jo. Kam më forës si tem që akoma më vazhdon. I ka bolë këto që ka. I ka më shumë se shduhet. Apo jo, këtë vënd këtu. Në të vërtet, Gjergj Luca nuk të ndalon. A i vazhdon të jetë në skenë, të luaj rolin më të madh të jetës së tij. Atë të ndërtuesit të qyteteve të peshkut. Sfida e radhës për të mbetet Gramshi. Prej këtu, nga kushijet mali i Tomorit, a i ka ngritur qytetin tjetër të peshkut. Qytetin që e ka quajtur Demagogjia Demokratika. Këtu jemi në Gramsh, në qytetin më të ri të peshkut të ngritur nga Rozafa, qytet që ka punësuar të paktën 200 persona. Do që shkoj njërë grej flamurit, edhe këtu ka qenë repartu shtarak, këtu kanë mu pikrisht aty janë një tre partizan që kanë bu jetë, dhe unë për një përjetësu kanë bu të ushtarin e panjohën. Po Che Guevara çfarë do ke peshku o Luc? Dëgjoj, dëgjoj. Kuba ishte në festë gjithë e thash, me borgjezi, me kapitalizëm, me festa, me ballo, me kërcime, me gjona, u bë revolucioni e thash, edhe iku për lesh në drejtin pa lidhur. Edhe kanë Amerikën për bat. Një kjo është revolucioni, i thash, që dun me bo këta, i thash. Një ke vënd që të akutosh. Unë ja kom vu, i kom vu këtu, thashti, se më mytën gratë të më thonë, orë, qa o revolucioni, shepa? Ku da qo revolucioni ne, kumëto? Edhe ja të regoha, i thash, se ku na qo revolucioni që i kanë morë përsi për këta. Edhe ja plotsova dhe me ata aty, po da shovësh, hajde shive dhe këtu. Do vishemi me veshja apo do jemi kështu? Do zhvishemi do me thënë për të veshur? Po s'kema ko më zhveshme. Hajde më ta meritoj emrin po fut mi që i kështu. Kontraband, herës jemi. Kontraband, nga mrapa, nga mrapa. Porta kontrabandës. Po s'ke pa dhe kërëve për të. Ne kërcim në gojën e ujkut. Në gojën e kry oligarkut. E qartë, e qartë. Se unë jam ujku për këta. Edhe në përmjet portës së kontrabandës. Kjo është kontrabanda, këtu ham buk kontrabandistet. Ta shi do hymë ku zhvishen kontrabandistet. Pre këte ku vishen kontrabandistet, do hymë ku disinfektohen. Kontrabandistet. Po, të veni krimit. Të veni krimit. Pastorin krimit, komplet. Këtë të ditë?
Sa gra ke punësuar këtu lut? Po zonë këtu si fillim, se s'kemi shumë që kemi fillu, janë 167 gra. Të tërë janë nga Gramshi apo? Katunet, katunet edhe nga Gramshi, katunet edhe nga Gramshi. Nga gra punëtorë, janë gra të mira për zonë. Le të lëm pak sarkazmën e Gjergj Lucës për të njohur me linjën më të re të prodhimit të ushqimit të peshkut. Deri më sot, Shqipëria ka importuar ushqimin e peshkut. Gjergj Luca, nëpërmjet kësaj linje, do të jetë i pari që do të bëjë të mundur plotësimin e nevojave të fermave të peshkut për ushqim. Ushqimi që vjen nga Austria, ka mrena mjell peshku dhe nuk ka mrena mjell kakaleci. Tu 10% në këtë ushqim është mjell kakaleci. Dhe mjelli kakaleci çfarë bën? Mjelli kakaleci neutralizon gjithë grasën e peshkut. Dhe peshku nuk do jetë më i yndyrë shumë si fermat e tjera, po peshku do të ketë yndyrën naturale aq sa ka pjesa e detit. Ky lloj ushqimi jep edhe të kuqen, oratës, të kuqen të koka. Edhe jep komplet gjithë pjesën e kuqe dhe ja bën naturale. Në qoftë se ne importojmë 15,000 tonë. 15,000 tonë, minimumi jënë 15 milion euro. Ti i ke importu kaqë. Dhe kur eksporton peshkun, ku shkove? E qove kanarin ekuilibër. Mund të levizi 2-3 milion euro eksporte. Po kur ti e prodhon këtë në vend, kur këta politikisht, Bruxelles rrit kuotat, që kemi qurë rëllantit, atëre ne bëjmë një bum, sepse kemi mundësi që mrena 3-4 vjetëve, ta shtojmë edhe 100 milion shtjetër peshkimi. Bëjmë prapë bumë. Tashi do të tregoj gjithë rrugën e demokracisë shqiptare. Demokracia fillon siç fillojnë gjithë gjërat me demagogjinë. Siç ka filluar komunizmi, ka filluar edhe demokracia. Kjo është rruga e demagogjisë demokratike, po që fillon me demagogjinë komuniste. Lavdi marksizëm-leninizmit proletar të gjithë veneve bashkoni. Karl Marx. Pa. E lexove? Pa. Vazhdojmë me kokat e demagogjisë komuniste. I njef besoj nuk e nevoj për asnjë lloj komenti. Ai tjetri është i funit marksist-leninist. E njef? Si fari balliu duket. Dora vet. Seriozisht? Po për zonë. Në gjoh, buri kur qëndron konsekuent në mendimet e tia, në formimin e ti, unë kom respekt. Edhe kam fillu të ashtë i edhe unë me citate. Pa. Se s'mon të rritë datë. E ke bujtë citate? E kam shkryt, ja, lezoj. Vëndetar të të gjitha vëndeve shpërndauni. Po unë e di shpashkoni. Po kush e ka shkryt? Po shpashkoni e ka thonë Marksi. Pa. Unë e kom thonë shpërndauni, lezoj e mnin. Gjesh Luca. Ta shi do t'i vedhe titullin, po është kryo ligark. Më shkon? Se ma kanë mush meni që jomi menëshëm, ma kanë mush meni, original. Kjo është qeku bardhë. Pa. Qeku bardhë që i dha Amerika, se këshu e morën qafë këtë popull. Hymë demokraci, na kanë lënë qeku në bardhë, do bëjmë nomin, do hani, do pini e të knoni, e kom shkujtë aty, hani, pini e knoni, sa tjetë lala gjoni, e kanë lënë hapë, e gjithë popullin festë. Tu fut legët të ata zëtnit atje. Kemi generalin. E njëf generalin ti? Gjaferin, e njëf ti? Të popullit po? Po, Gjaferin, bra. Qa, thua? Kuj generalin? Generalin duke ra. A i me... Pa, se kjo është... Kjo ka qenë... Me klarinet! Kjo ka qenë një qikë burë, kjo. Kemi edhe shkenstarën e këti veni, kemi Sudën këtu. Është doktoresh. Po pse i ke vënë në dorë? Te dajra i ke vënë atë LSI-në Sudës ti? Pa, një kjo, e ka kriju kjo, nuk e din ti? Ka i kemenç me studia? Po doktore, profesore, më shire, nga nuk do i ka verë që gjithë fratër. Ka është ardhmja, mora, a thonë e ardhmja. Meren merinin këta, a thonë e ardhmja. Shikoj e të ardhme, nja ku e ke të ardhme. A e ku do të ardhme, he? Kjo e ka kriju.
e gërthet Spartaku shkret. E kupto, shikoni mërë thot, demokracin të Amerika. Mos e shikoni mërë demokracin të Orienti. O, e, to është halli malër, e kupto tja. Në fund fare, gjithë kjo periudhë mbyllet me poezi. Ta lexojmë një çikat. Ja, poezin do ta lexoj vetë sa lekë kujt. Okej, e ke ekskluzivitet. Do ta interpretoj bile. Dakor. Tre rreshta i ka mund, një rresht në fund e kena bashk. Dakor. Dakor po. Dakor. Që pak dhirë u ngrit tër fshati. Oh, ç'të madhe kemi gëzimin. Arestohet sot rreshati. Do këndojmë për sigurinë. Mali, tani, ta dimë. Lutha është i çmendur. Kush është Lutha që i bën gjithë këtë? Lutem shumë, mos më ngatro, mu emrin. E mos më ngatro mbi emrin. Jo. Se ma kanë vënë emrin krye. Oligark. Për zotin, po më kanë ngacmu për ta përkthy. Pa. Po, s'ke qa përkthy, kësha, e përkthy më në shkja. Iniciativa dhe masave, emulacionin socialist, janë faktorët vendimtar në zbatimin e detyrave ku do që punohet. Shumë e lonqë. E ka thonë gjagje më verë. Gjagje më verë, që pas ke mbajtë mund. Pa. Punojës dhe veprimtar të daluar. Prap gjagje më verë. Prap gjagje më verë. Zëri poplit. Po, a i mesit kush është? Miku më i miri imi, që ti duhet ta njohësh Yll Rakipi. A, Yll Rakipi është, pas e bërë pak si të vjetër, ta shumë shkragur. Yll Rakipi, është buri më simpatiki gjithë tyne, se Yll Rakipi është i mulum nga veset. Dhe buri që nuk ka vese, nuk është i bukur. Ramën e pas kërë bërë elegant, vestirolaps. Burazerim. Kjo është doktor profesoria që është duke parë fatin e Shqipërisë. Ky zotnia e për të dhe një vje keqë ka gjithë ta, po është kjo zëtë një. Pse të vje keqë? Pa qytetarë, të janësë më pa. Pa, pa shumë. E ka pas të shpinë njëtë me punën tonë aty, në pazar të rije. Në dhimë se që i ka edhe kjo qëndë si kjo tjetëri, si kjo që kjo burazeri im rrëthe për qarkë. Dasheu, shof dashin. Dasheu, ja mor shatikët. Po, nartë ndoka. Gjithë jetën ka folë dashi. Gjithë jetën, po. Gjithë jetën ka folë, edhe gjithë dunjoja ka në gjuhë. E vërtet është. Ha, bravo. Të imponohet dashi. Po, për zotin. Kemi nardin. Përfaqësuesi katolicizmi shqiptar. Po. Balerin. Po, balerin këtëseu, ke Vera Grabocka, po. Mjek. Që të them, gjitha virtytet e burit i ka. Full option. Dhe po ta shofësh gjithën këtë motra, kjo e quhet sallata ruse shqiptare. E kuptoj. Le të kam një pyetje. Këta njerëz që ti vë, këta personazhe që ti i vizaton në për gjithë bizneset e tua, tregon që i urren, i don apo thjesht i zbërthen? Ja, një gjë. Për zotin unë i du fort, po kam edhe një lloj dëmshurie për disa nga këta. Për disa. Po, duhet që ta gjejnë veten, mos vdesin pa gjetë veten jetë. Do t'i kërkoj gjithë këtyne, që kur du me gjetë veten, t'jen sigurt të vinë, jo mi hapët, qerojnë kargalec, t'knaqen, e kupton? Dhe ma e menë që do t'ken satisfakcion për jetën, për gëzimin, për fëmit, për t'ardhmen, më shumë se shasë kanë sot. Këta njerës që ti i ke zografisur, e din që janë zografisur këtu? U kanë ngelur hatri ndo njërit për tyre? Ja, jo me i kom bi gjithë. I kemi gjithë. Gjithë. Në me thonë ti, e kuptojnë shakan të ndë. Që shaka e ma? Kjo e vërtet. Jo. Ko shaka? Kjo është e vërtet. Kjo është e vërtet. Nuk të lëllu. Ore po lezo, këtu në mes. Për deri sa esin kra për kra.
mendje mallësia me paditurinë nuk ka përpar hajër Shqipëria. Atë gjë çfishta. A ka gjë këtu që nuk është e vërtetë? Po më bukur është ajo. Mor mfali minuta. A ka gjë këtu që është e pavërtetë? Ë? Jo, po për shkak Monika, po ta shikoj veten këtu duke parë filxhan. Jo, shif edhe këtë tjetër. Shif edhe këtë tjetër. Shif edhe këtë tjetër mes. Shkaktari kryesor i stresit është kontakti i përditshëm me idiot. Alberta Shtaj. A ka gjë të pavërtetë? Ti sa i kuptueshëm je, Luc? Aq edhe i koklavituri e për të kuptuar deri në fund. Edhe unë sa më shumë të afrohem ty, aq më shumë largohesh dhe unë s'po e marr vesh çfarë. Po pra, po kshu është, nuk arrit do të zbërthej deri në fund. E di pse ku është dilema ime. Unë jam edhe na kur i thon po ti s'm shef. Tani e di pse je pak i koklavitur ti për mua që s'të kuptoj, se ti je një biznesmen i suksesshëm. Dhe në gjithë të perandori që ti ke ngritur, je edhe njeriu që guxon me shpatë në dorë dhe shpreh tërë figuracionin tënd, pa të trembur. Ja, fare, lugjër pikë, ja. Po e di pse? Se jam djali në Reklucës. Dakord? Edhe i madh mu më ka thonë, ki i forës me patë vërtetën sy, ki i forës me pranu të vërtetën, të vetja, dhe ki i forës të apërqosh të vërtetën. Dakord? Edhe më ka thonë dhe tjetër, që pasunia më e modhe në këtë jetë, o shtyra. Edhe po të amorën fëtyrën, do ftesë është legend. Edhe gjithë këta bashkë, qenë të këti veni, mu fëtyrën nuk më morin do të se është pasunia që më kalon baba. E atë nuk e dorëzoj. Gjergj Luca është diplomuar për regjizor. Në shkollë ka mësuar si të krijojë një teatr, si të vënë një pjesë, si të krijojë karaktere, si të dirigjojë një grup aktorësh. Gjergj Luca nuk pati fatin të bëhet aktor si ati i tij, Ndrek Luca. Ndaj ka krijuar skenën brenda punës që bën. Skena për Lucën janë qytetet e tij të Peshkut, këtu ai dërt gjithë krimtarinë, imagjinatën, nga cmimin e publikut. Ai nuk rrit dot pas spektator. Pse nuk e ndërpret punën Gjergj Luca? Pse vazhdon të luftosh ti? Unë rast s'kam punë, unë nesër do më shofsh te veni. Edhe bile tash jam duke bëu varezat e fshatit. I kom thon hoxhës këtu katunit. Se këtu hoxhi kam thon ma lej me dërvan tu se po i zgjeroj vet. Pa. Ka thon po pse e metër? Diri im duhet 2 metra. I kom thonë, pas zotim lej metër, sepse unë kom hal edhe kur ndrojet, duhet që kur të fusnit e venin, fusnit në kom, se sri do të papunur. Bukur bare. Këzuar. Ajde, marë mirë, marë mirë.